Unë duke i shikuar këto aspekte, mesazhi kryesor është ajo që Zoti Kurti e ka përsëritur disa herë, është që qeveria e Maqedonisë, gjithsisht politika kryesore e qeverisë Maqedonisë, duhet jetë e përqendruar me një bashkëpunim më të ngushtë politik, ekonomik, kulturor, me qeverinë e Kosovës edhe Bullgarisë, vis-a-vis qeverisjeve të drejtashme që kanë qenë BDI, LSDM, bashkëpunimi ngushtë me Serbinë Vučićit, duke përfshirë këtu edhe Ballkanin e Hapur. Kjo është poenta kryesore që mendoj se i jepet mesazh, që edhe Zoti Miskoski ka pranuar si të tillë, edhe besoj se në të ardhmen do të jep frytet. Fundi-fundit, aq sa e kam ndjekur edhe përpara zhvillimin tregtar ekonomik, Maqedonia prej të gjitha shteteve, jo vetëm për afër që rrethojnë, por edhe në nivel evropian, më të për benefite eksportit të prodhimeve të saja, i ka me Kosovën, kështë shkëmbimin tregtar, edhe atë në favor të Republikës së Maqedonisë. Edhe natyrisht Maqedonia përpiqet që të ruaj këto benefite, ndërsa Kosova përpiqet që të hapë shtigje të reja, edhe të sa më tepër të tërheq politikën e Maqedonisë jashtë kornizës së Ballkanit të Hapur.